كفى رسول الله عليه السلام أن كان آخر كلامه آيتلي تلي في فوندت لا إله إلا الله دخل الجنة كما هي جنة مليانة الله عَزَّ وجل أي في آلِ فوندت كساي أثوت لا إله إلا الله كدوغة ليتو مسلمان كلا Amo bindu që nuk është e letë në qofë se si e mësu gjatë jetës të anë e me thonë shpesh le ilaha illallah. Ki me thonë në fundin e jetës të anë, ata që ka e mësu gjatë jetës të anë e me thonë. Elusum Allah në azvijel me në lëtsu. Por ata o musimanë, pregatito, mësu e gjuhën të anë që në momentet fështira, në momentet gëzimit, në momentet hithimit, qëfar do situate që je, thu i le ilaha illallah në mënyrë që kur të vjen momenti i fundit me kanë mendja jote, gjuha jote, gjymtyrët e tua me kanë të pregaditë për me thonë la ilaha illallah. Te Allahu azza wa jall yuthbitu Allahu alladhina amanu besimtarët i forcon Allahu azza wa me fjalë të mira, me fjalë të forta, me fjalë të fuqishme te Allahu azza wa me fjalë me vlerë në momentet e fundit. Kjo do me thonë që Allahu Azzu wa Gjell u alitësën musliman ben momentet e fundit me thonë La ilaha illallah. Allah në bofë për atyne që vdesim duke thonë La ilaha illallah.